Tokat në zonën e sektor Semanit në Fier kanë mbetur pa ujë. Fermerët thonë se ujë që vjen nga kanali kryesor vaditës ndërpritet rrugës, ndërsa ata nuk kanë vaditur ende për këtë vit tokën e mbjellë me misër. Ka ujë, ka po bën një avë gati, s'ka nga pak. Ta vine hapin, ta vine mbjullin, gjithë ku për vete ti e vonë. Po ujë s'ka, për të vaditës s'ka asë njeri. Nga njeri mbjullin tëra, nga njeri hapin tëra. Ne s'vadisim, s'marim as jonqa, s'marim as misër asgjë. Gjatë dimrit ç'a do bëjmë ne? Kjo situatë përsëritet prej vitesh duke u shkaktuar një dëm të madh në ushqimin e bagtive. Ore, hape pak ujtin, majmë dhe ne këtej. Jo thotë se do i ujtin filan vendat e do vadisuna. Edhe ka rastitur shumë herë konflikte tashpra, që të zihesh, debatosh. Prodhimi po shkon drejt tharjes për shkak të temperaturave të larta. Po një ta gjesh, vëllas, vit për vit. Po thuaj se si vjet po ndjejmë çik më tepër. E kemi dhirë dhe vite të tjera, po nuk kemi janë kuar kaj, po si vjetë po e shikojmë shumë të vështirë, shumë të vështirë. Ka më barua është do gje, hajde shikojmë ministrin ati gjeshtar, që e shtar kja fundi, këpëj të zjarë i lartë, hajde vjetë e shikojmë. Po që të bëjmë, do vrasin vetën, asë i gjesë do bëjmë. Ndërko, burime pra në drejtorisë ujitjes dhe kullimit kanë bërë me diesër siguruar se si e nevojshme ujit për vaditje, por pa përgjeshmëria një pjesë të fermerve, bën që ujit të mos shkojë në sasinë e nevojshme deri në sektor Seman, që është edhe pjesa fundore.